qi janë vet, duhen 50 orë shahut, t'ja vendosës gjithë dhe një ka një tavolinë, e t'i thush ke kohë për shamë një qerekohet për person. Qerekohet një, qerekohet tjeri. Po në kjo si fillojmë nanë e gjysh, që ka në shëvë aty, ka përfundu loja mija, s'ka përfundu, shivet ka mërë ora, këtu eliminohet personi, kështu ndohë mësi, kështu du të banë. Te ka goha që gjithohet është tion, po ishte me 14 vetë, sigurua disa orë shahut personale nga i miku jem që ju thash për para, Alexa Varigu, dhe e shkëllua goha në regu. Dhe fillin nanë e dishtë ndohë një dhëtë përfundote, ndohë një ere kujtore bashkisë, ndalë e shmimet dhe dëmanë kështu shkoj. Shumë bukur pjesë. Ne ju urojmë shumë suksese, faleminderit që merreni me këtë sport kaq të bukur që integroni pse jo edhe fëmijët për ta mësuar këtë lojë, sepse jo çdo kush mund të luajë një lojë shaho. Duhet pak ajo inteligjenca. Faleminderit për ju për ftesën që bën studio. Edhe ju faleminderit për herë të tjerë se kur ju kam thirrë si të vënish, keni ju anë aktivitete ku kam pas kampionatin lokal qytetit, edhe ju falenderoj nga zemra që t'ju them mos. Patjetër, me kënaqësi të madhe do të vim gjithmonë. Ju faleminderit ju. Faleminderit për jush. Do t'jemi me minutat e fundit të start, vazhdoni që ndroni me ne.